Dy të rinj në Kosovë kanë dhunuar për vdekje një vajzë 18 vjeçare dhe kanë lënë të pajetë në derën e spitalit në Ferizaj. Policia e Kosovës ka shpallur në kërkim Dardan Krivaqën, i cili dyshohet se dhunoi derën e vdekje të rinj, ndërsa ka vënë në pranga bashkëpunëtorin e tij, Arber Sejdiu. Kryeprokurori i prokurorisë themelore të Ferizajt, Shukri Jashari, tha se të dy janë emra të njohur për policinë dhe prokurorinë, për shkak të përfshirjes së tyre në vepra të ndryshme penale. Sa i përket personit me inicialet DK, ky person është i njohur për policinë e Kosovës, gjithashtu edhe për prokurorinë, i cili ka një numër jashtëzakonisht të madh të raste, me të gjitha rastet janë të mbyllura. Është ka qenë i dyshuar dhe akuzuar për raste të natyrave të ndryshme penale. Kurse sa i përket personit të dytë, është e vërtetë se edhe personi i dytë me inicialet AS është ngrit një aktaku ndaj tij qysh në vitin 2013 për tentim vrasje dhe ende nuk është mbajtur shërtimi kryesor dhe shërtimi kryesor sa i përket se çështje penale të tentim vrasjes është i caktuar me 23 shtator. Ndërkohë që siç theksohet në deklaratën e prokurorisë, ngjarja rënd ka ndodhur në shtëpinë ku jetonin, në dhomë, dhe më pas të dyshuarit e kanë dërguar të rinj në spital. A e tha se gjatë ditës së djeshme janë sekuestruar shumë sende personale dhe telefona në banesën e të dyshuarit. Dy të rinjt janë kapur nga pamjet e kamrave të sigurisë, kur kanë lënë 18 vjeçaren pa shenja jete në dyert e spitalit e pastaj largohen me një makinë Audi A8 me targa zviceriane me ngjyrë të zezë. Në fotot e publikuara dhe në rrjetet sociale, bashkëjetuesi i vajzës shihet me armë, ndërsa personat me cilën ai kishte studiuar u shprehnë se ai ishte i dhunshëm. Mediat e Kosovës citojnë dajen e viktimës, i cili ka thënë se mbesa e tij dhe 29-vjeçari Dardan Krivaqa ishin martuar para 2 muajsh. Vajza nuk na ka thënë kur se ka mos marrveshje me Dardanin, por nuk kanë thënë fjalë të mira për të, është shprehur ai. Vrasja e të rinj ka nxitur reagime të shumta në Kosovë, duke sjellë edhe një herë në qendër të vëmendjes dhunën ndaj gruas.